përfunduar vizita dy ditore e kryeministrit turk Recep Tayyip Erdogan në Shqipëri. Para dreke ishte parashikuar një ceremoni nderuese tek varrizat e dëshmorëve, e cila u zhvillua rreth 1 orë me vonesë e ku kryeministri turk u prit nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama. Pas vendosjes së një kurore me lule tek monumenti Nën Shqipëri, kryeministri turk ka vizituar zyrën e Këshillit të Koordinimit dhe Ndihmës Ushtarake dhe Kolegjin turk në kryeqytet. Në mesditë ai është përcjell në aeroportin e Rinasit nga kryeministri shqiptar Fatos Nano. Trafiku i Tiranës është riaktivizuar pas bllokimit tradicional që është bërë për 2 ditë me radhë, ashtu siç ndodh sa herë që Shqipërinë vizitojnë personalitete të huaja. Ka patur bojkot nga ana e Partisë Demokratike, sepse unë vetë kam qenë dhe unë jam një përfaqësues i lartë i Partisë Demokratike. Në sallë ishte gjithashtu Jemin Gjana, që është nën kryetari i grupit parlamentar. Kishte edhe disa deputet tjerë, por masivisht deputetët nuk qenë të grupit ton parlamentar, për një arsye shumë thjeshtë, sepse ishte në dëshirën e secilit dhe ashtu e gjokoi secili, pra nuk ishte një seancë e detyrueshme. Ama unë duke i dhënë fund tyre spekulimeve që u bën në shtyp, nuk ka patur bojkot e përsëris. Fakti që unë kam qenë aty, që Jemin Gjana ka qenë dhe disa tjerë kanë qenë, do të thotë që nuk ka patur bojkot, por gjej rastin të sqaroj se në praktikën e ardhjes së kryetarëve të qeverive apo të kryetarëve të shteteve në Shqipëri që nga 97-a e këtej, të paktën, unë jap siguri absolute se asnjë ka qenë Simitis kryeministri i Greqisë, ka qenë Berlusconi kryeministri i Italisë, ka qenë Schröder kancelari gjerman, ka qenë presidenti turk para 4-5 vjetësh dhe një numër tjerësh që mund të përmenden, të cilët në të gjitha rrethanat kur kanë ardhur në Shqipëri në vizitë zyrtare apo vizitë pune, kanë patur një takim të posaçëm me përfaqësues të opozitës. Kryeministri turk sa herë nuk e kishte parashikuar në agjendë, ky është problemi i tij. Por unë do doja të kujtoja se takimet me opozite nuk janë takime me Sali Berishën, por janë me atë çka përfaqëson opozita, atë pjesë të shoqërisë shqiptare që përfaqëson opozita. Dhe në këtë kuptim kishte një anomali që ne nuk na la një shihet mirë.